me shkre. Po falë zotin, janë dalë kolekte tina, ja kanë ka parë. Sekondat jo kanë pytje. Kështu Nusret Azemi po tregon se si i shpëtoi përballjes me një revole. Ky bileta shitës i parkingut mbrapa pallatit të rinis po thot se u kërcënua nga një zyrtar i doganës i dehur natën e 25 dhjetorit, kur dogana kishte organizuar ndenjen e fundvitit për punëtor. Rasti ka ndodhur pas mesnate, pas përfundimit të ahengut, kur kishte fluks të madh të veturave të cilat hynin e delnin në parking edhe nga dy klubet në afërsi. Më shkeli, mas pari qëtu. Edhe ti rap, ti ta bëj këta. Edhe o dalë pi vetura, po mi hek veturat dalune se dvrojta. Kanë zere e volen, ja ka drejtu mas pari kolegut. Po, fatë mirësisht, e falemndrojmë Zotin, në atë moment janë dalë kolektet tina prej makinave, edhe ja kanë kapë armën. Për këtë rast, ky thot se ka njoftuar me njëherë policinë të cilët e kanë ndaluar të dyshuarin pak më largë në rrugë. Por po ankohet se policia nuk po e trajton rastin si duhet. Jo viktim, por si dëshmitar. Gjoja kushe nuk jam i përfshim une në këtë rast. Për mes postës elektronike, zyra për medje në polici tha për televizionin se njësit policore të stacionit qendra e kanë shoqëruar të dyshuarin në stacion. Ati i është konfiskuar arma me të cilën dyshohet se është kryer kanosja. Pas intervistimit të gjitha paleve, rasti hetohet në procedurë të rregullt. Ndaj zyrtarit doganor, masa ka ndërmarr edhe punëdhënësi i tij. Zëdhënësi i doganës Adriatik Stavileci ka thënë për televizionin se një komision i krijuar engas nga agjencia ka marrë vendim për suspendim të menjëhershëm të zyrtarit doganor. Ndërkohë, po presin vendimin që do e nxjerr prokurori rastit. Enis Reti beson se i dyshuari do të marrë dënimin, me që e shqetësoi shumë për çka u detyrua të bëjë vizitë mjekësore.